Realiteti i viteve 90 i fshatrave në kufirin shqiptaro-maqedonas ka ardhur në ekspozitën fotografike Eksplorimi një pejsazhi përmes objektivit të fotografit austriak Robert Pichler. Ekspozita në foto bardhezi e çelur në Durrës ka në fokus jetesën në fshatrat shqiptaro-maqedonase ku përjetëson portretet të banorëve dhe klerikëve. Godina banimi e pejsazhe përmes një hulumtimi disa vjeçar. Fotografit gjithashtu pasqyrojnë betejat etnike në Maqedoni dhe situatën ekonomike e sociale në të dy vendet. Në ceremoninë e organizuar në klubin e artit të kompanisë Sigal, mori pjesë ambasadori i Austrisë në vendin ton, Thomas Schnoll, intelektual, artist si dhe presidenti i kompanisë së sigurimeve Sigal, Avni Ponari. Ekspozita për disa ditë do të qëndrojë e hapur për artëdashësit dursak.